Përshëndetje nxënës të dashur. Un jam mësuesja Melda Baruti dhe sot për ju kam përgatitur një sin mësimore, shumë fishet dhe pjestuesit e një numri. Ju lutem, hapni librat në faqen 133 tek libri bas. Do të fillojmë me detyrën e parë. Të gjejmë numrin e tre këndshave. Në pjesën e parë, në një shtyllë, kemi tre këndsha. Atëherë, nëse dojmë të shënojmë si shumëzim këtë, si mund të shënojmë? Mund të shënojmë në këtë mënyrë. Në një vend, janë tre këndsha. Pra, 1 herë 3, e cila është e barabartë me 3. Dhe nga kjo kuptojmë se numri 3 është një fishi i numrit 3. Në pjesën e dytë kemi në dy shtylla nga 3 këndsha. Nëse shënojmë si shumëzim, do të shënojmë 2 herë 3, që është e barabartë me numrin 6. Atëherë nga kjo kuptojmë se numri 6 është dy fishi i numrit 3, sepse numrin 6 fitojmë kur e shumëzojmë numrin 3 me 2, apo 2 herë kur e mbledhim 2 herë me veten. Në pjesën tjetër, kemi në 3 shtylla nga 3 këndsha. Shënojmë 3 herë 3, që është e barabartë me 9. Nga kjo kuptojmë se numri 9 është 3 fishi i numrit 3, sepse 3 herë 3 bëjnë 9. Në pjesën tjetër, kemi në 4 vende nga 3 këndsha. 4 herë 3 është e barabartë me 12. Numri 12 është 4 fishi i numrit 3, sepse 3 herë 4 bën 12. Në fund, kemi në 5 vende nga 3 këndsha. Shënojmë 5 herë 3, që është e barabartë me 15. Dhe kuptojmë që numri 15 është 5 fishi i numrit 3, sepse 3, kur shumëzohet me 5, na jep rezultatin 15. Atëherë, numrat 3, 6, 9, 12, 15 janë shumë fishe të numrit 3. Por nuk janë vetëm këto numra, janë edhe shumë numra tjerë të cilët janë shumë fishe të numrit 3. Të kalojmë në detyrën e radhës. Të shkruajmë shumë fishet e numrit 4 dhe 5. Të fillojmë me detyrën e A. Cilat janë shumë fishet e numrit 4? Një fishi i numrit 4 është numri 4, sepse 4 herë 1 bëjnë 4. Dy fishi i numrit 4 është numri 8, sepse 4 shi kur shumëzohet me 2 na jep rezultatin 8. 3 fishi i numrit 4 është numri 12, sepse 3 herë 4 bëjnë 12. 4 fishi i numrit 4 është 16, sepse 4 herë 4 bëjnë 16. 5 fishi i numrit 4 është numri 20, sepse numri 4 kur shumëzohet me numrin 5 apo me 5 fishin e saj, atëherë do të fitojmë numrin 20. Janë edhe shumë fishe tjerë të numrit 4, por nuk do të vazhdojmë. Dhe kuptojmë se numrat 4, 8, 12, 16, 20 janë shumë fishe të numrit 4. Tani do të gjejmë shumë fishe të numrit 5 tek detyra nën B. Një fishi i numrit 5 është numri 5, sepse 5 herë 1 bëjnë 5. Dy fishi i numrit 5 është numri 10, sepse 2 herë 5 bëjnë 10. 3 fishi i numrit 5 është numri 15, sepse 3 herë 5 bëjnë 15. 4 fishi i numrit 5 është numri 20, sepse 4 herë 5 bëjnë 20.
Pas fishi i numrit 5 është numri 25, sepse 5 her 5 bëjnë 25. Dhe në këtë mënyrë, vazhdojnë edhe detyra tjera, për shembull 6 fishi i numrit 5, që është numri 30, 7 fishi i numrit 5, që është numri 35, e kështu me radhë. Dhe nga kjo kuptojmë se numrat 5, 10, 15, 20, 25 janë shumë fishe të numrit 5. Tek detyra numër 3, nën A kemi numrin 12 që duhet të gjejmë se shumë fish i cilave numra është. Numri 12, a është shumë fishi i numrit 1? Po, pra është, sepse 12 fishi i numrit 1 është numri 12. 12, a është shumë fishi i numrit 2? Është edhe i numrit 2, sepse 6 fishi i numrit 2 është numri 12. Po të numrit 3? Është edhe të numrit 3, sepse 4 fishi i numrit 3 është numri 12. Kemi edhe numrin 4, sepse 3 fishi i numrit 4 është numri 12. A bën numri 5? A është shumë fish numri 12 i numrit 5? Jo, pra nuk është. Po numri 6? Numri 6 është 2 fishi i numrit 6, numri 12. Dhe për fund e kemi numrin 12, që është një fishi i numrit 12. Nën B, kemi numrin 48. Numri 48 është shumë fishi i numrave. A është i numrit 1? Po, pra është 48 fishi i numrit 1. Po të numrit 2, është shumë fishi i numrit 2. Është 24 fishi i numrit 2. E të numrit 3, është edhe të numrit 3, është 16 fishi i numrit 3. Po të numrit 4, është 12 fishi i numrit 4, numri 48. Të numrit 5, nuk është, sepse nuk pjestohet me numrin 5. Të numrit 6, po, sepse është 8 fishi i numrit 6. Të numrit 7, nuk është shumë fishi numrit 7, numri 48. Po është i numrit 8, sepse 6 fishi i numrit 8 është numri 48. Dhe në këtë mënyrë, për ju mbetet të vazhdoni detyra tjera për të gjetur numrat të cilat janë shumë fish të numrit 48. Ne kalojmë në detyrën e radhës. Numri 18 pjestohet me numrin 1, 2, 3, 6, 9 dhe 18. Sepse 18 pjestim për 1 është e barabart me 18. Pra, kur pjestohet me numrin 1, fitojmë një numër të plot dhe kemi pjestim pa mbetje. Numri 18 pjestohet edhe me numrin 2 dhe na jep rezultatin 9. Numri 18 pjestohet edhe me numrin 3 dhe na jep rezultatin 6. Po ashtu pjestohet me numrin 6 dhe na jep rezultatin 3. Numri 18 pjestohet edhe me numrin 9 dhe na jep rezultatin 2. Dhe për fund, numri 18 pjestohet me numrin 18, që na jep rezultatin 1. Nga kjo, kuptojmë se numrat 1, 2, 3, 6, 9 dhe 18 janë pjestuesit e numrit 18. Pra të gjitha këto numrat e cilat e pjestojnë numrin 18 dhe nuk kemi një pjestim me ndonjë numër me mbetje, atëherë janë pjestuesit e numrit 18. Të marrim edhe një detyrë tjetër, të gjejmë pjestuesit e numrit 6. Cilat janë pjestuesit e numrit 6? Numri 6 a pjestohet me numrin 1? Po, pra, 6 pjestim për 1 është e barabart me 6, dhe numri 1 është pjestuesi numrit 6.
Numri 2, a është pjestuese numri 6? Është pra sepse 6 pjestim për 2 bëjnë 3 dhe kemi 1 pjestim pa mbetje. Pra edhe numri 2 është pjestuese numri 6. Numri 3, a është pjestuese numri 6? Edhe numri 3 është sepse 6 pjestim për 3 bëjnë 2. Numri 4, a është pjestuese numri 6? Jo, nuk është sepse numri 6 kur pjestohet me 4 nuk na jep një rezultat apo një numër të plot, pra kemi një pjestim me mbetje. Numri 5, a është pjestuese numri 6? Edhe numri 5 nuk është, sepse kur të pjestohet numri 6 me numrin 5, kemi një rezultat me mbetje. Po numri 6, a është pjestuese numri 6? Po pra është, sepse 6 pjestim për 6 bëjnë 1 dhe kemi një rezultat pa mbetje. Pra numrat 1, 2, 3 dhe 6 janë pjestuesit e numrit 6. Në këtë mënyrë mund të gjejmë edhe pjestuesit e të gjithë numrave tjerë. Të marrim edhe një numër, pjestuesit e numrit 8. A është numri 1 pjestuesi numrit 8? Është pra. Po numri 2 është edhe numri 2, sepse 8 pjestim për 2 bëjnë 4. Numri 3 nuk është, po numri 4 është, sepse 8 pjestim për 4 na jep rezultatin 2. As numri 5, as numri 6 dhe as numri 7 nuk pjestohen në mënyrë të plot me numrin 8. Pra, nëse pjestohen, do të na japi një rezultat me mbetje. Atëherë, pjestuesi i fundit i numrit 8 është vetë numrit 8, sepse numrit 8 kur pjestohet me numrin 8, na jep rezultatin 1. Nga kjo detyrë kuptojmë se numrin 1 dhe numri i pjestuesit në këtë rast numrit 8 ose më herët numri 6, gjithmonë janë pjestues të atij numri. Tani do të gjejmë pjestuesit e numrit 15. Si që thamë pak më herët, sigurisht që është numri 1. Pastaj du të vazhdojmë me numra tjerë. Numri 15, a pjestohet në mënyrë të plot me numrin 2? Jo, do të kemi një rezultat me mbetje. Po pjestohet në mënyrë të plot me numrin 3, sepse 15 pjestim për 3 bëjnë 5. Tani, numri 4 nuk pjestohet në mënyrë të plot me numrin 15. Po numri 5 pjestohet, 15 pjestim për 5 bëjnë 3. Dhe edhe numri 5 është pjestuesi i numrit 15. Për fund të kemi numrin 15, kur pjestohet me numrin 15, na jep rezultatin 1. Dhe nga kjo kuptem se pjestuesit e numrit 15 janë numri 1, 3, 5 dhe 15. Vazhdojmë me detyrën tjetër. 5 shumë fishet e numrit 3, që nuk janë shumë fishet e numrit 2, janë. Detyra e 6 nën A, po na kërkon që të gjejmë 5 shumë fishet e numrit 3, që nuk janë shumë fishet edhe të numrit 2. Po fillojmë me shumë fishin e parë. Numri 3 është shumë fishi, apo një fishi i numrit 3, po nuk është shumë fishi apo do njëri nga shumë fishat e numrit 2. Dhe, numrin 3 e shënojmë. Numri 4 nuk është shumë fishi numrit 3, po është shumë fishi numrit 2, po neve detyra na kërkon që të shënojmë vetëm shumë fishet e numrit 3, që nuk janë shumë fishe edhe të numrit 2. Dy fishi i numrit 3 është numri 6, po numri 6 është 3 fishi i numrit 2, pra nuk mund të shënoj. Vazhdojmë me 3 fishin e numrit 3, i cili është numri 9. Numri 9 nuk është shumë fishi i numrit 2, dhe i shënojmë. E kemi 4 fishin e numrit 3, që është numri 12, po numri 12 është edhe 6 fishi i numrit 2, nuk mund të shënojmë. Kalojmë tek 5 fishi i numrit 3, që është numri 15.
Numri 15 nuk është shumë fishi i numrit 2. 6 fishi i numrit 3 është numri 18. Po numri 18 është edhe 9 fishi i numrit 2. Pra nuk mund të shënojmë. 7 fishi i numrit 3 është numri 21. Dhe numri 21 nuk është shumë fishi i numrit 2. 8 fishi i numrit 3 është numri 24. Po numri 24 është edhe 12 fishi i numrit 2. Nuk mund të shënojmë, sepse detyra na kërkon të shënojmë vetëm shumë fishe që janë të numrit 3 dhe që nuk janë të numrit 2. Atëherë kemi 9 fishe në numrit 3, që është numri 27, dhe numri 27 nuk është shumë fishe numrit 3, numrit 2. Tani kemi gjetur 5 shumë fishe të numrit 3, që nuk janë shumë fishe të numrit 2, dhe këta numra janë 3, 9, 15, 21 dhe 27. Në nB, duhet të gjejmë 4 shumë fishet e numrit 3, më të mëdhenj se numri 24. Cilat janë 4 shumë fishet e numrit 3, të cilat janë më të mëdhenj se numri 24? Numri 24 është 8 fishi i numrit 3. Pra, kuptojmë se do të vazhdojmë me shumë fishe tjerë që janë më të mëdhenj se numri 24 apo 8 fishi i numrit 3. Vazhdojmë me 9 fishe në numrit 3, që është numri 27, me 10 fishe në numrit 3, që është numri 30, me 11 fishe në numrit 3, që është numri 33, dhe në fund me 12 fishe në numrit 3, që është numri 36. Detyra na kërkoi vetëm të gjejmë 4 shumë fishet e numrit 3, që janë më të mëdhenj se numri 24. Dhe këta numra janë numri 27, 30, 33 dhe 36. Për fund, për detyrë shtëpie, ju duhet të plotësoni detyrat në faqe 94 në fletore pune. Nxënës të dashur, faleminderit për vëmendjen, miru pafshim!